Drenusha o dashurume këtë veshje si e pa dhe tip se e dita që është e jotja. Për mua tipike Chanel a la Arbrian. Pikat e forta të ekstravagancës që ju keni me një fjalë të përdorura ke Chaneli, për mendimin tim janë shumë çip. Nuk po kam formë shpjeguese se sa mundak jo e drejt. Nuk e di se sa mirë qëndron ajo hapja e madhe në pantalon me këtë lloj stofi.